Galeria e Artit Bashkëkohor në Tiranë nga Fondacioni Mane ka hapur dyert për ekspozitën Poezi Vizuale mbi Fotografinë Sociale për të mirëpritur vizitorët deri më 10 tetor. Ekspozita ofron një larmishmëri imazhesh të cilat dokumentojnë luftën ndaj padrejtësive shoqërore, duke bërë bashkë emra të njohur ndërkombëtarë si Paul Lowe, Fabrizio Bellomo, Seamus Murphy dhe PJ Harvey me fotograf shqiptar si Buri Myftiu dhe Bevis Fusha. Arti i fotografisë, i cili është i drejtpërdrejt, është komunikimi menjëhershëm me të gjithë, me publikun, dhe është një nga ato arte i cili vuan së fundmi masivitetin e faktit që të gjithë janë fotograf. Duhet të ruhet një dokumentim i kësaj aristokracie vizuale, sepse pa të ne nuk do kishim as memorien tonë kolektive në të ardhmen. Elton Koritari, kuratori i ekspozitës, vlerësoi se pas të dukshmes fshihet një punë jashtëzakonshme, ndërsa shtoi se Galeria Gocat është galeria që i ka munguar të gjithëve. Ne këtu sjellim një koncept totalisht tjetër, që është koncepti i asaj që ne kemi quajtur poezia pamore, poezia vizuale e fotografisë sociale dhe në një farë mënyrë, edhe me pas pak ironi brenda, edhe transformimi i kësaj godine në këto vite të fton si kurator mua apo artist ta përballosh atë, ta përballosh pikërisht në këtë mënyrë me një ekspozitë politike. Galeria Gocat ofron mundësi falas nga Fondacioni Mane për të gjithë ata që dëshirojnë të shprehin, zbulojnë dhe shijojnë artin në një ambient inspirues.